Nuri Seferi është në një formë shumë të mirë, po pranë ti ka një kundështar tepër të fort, dhe ama besoj prapë se Seferi do të marrë sot fitoren. Agron, këthejmë edhe njerë fitore sot, qka të është pas fitore se sot të? Me siguri, pas saj fitore tash do të kesh paraqitje të radhës, me siguri kur ti i patrasi. Po tash në 3 nëntor do boksoj kundër një qehut që kam pas një humbje ma heret, që ma bërë një humbje me hile. Tash vjen shansa të revanshojmë dhe ja kam borsë e këtë shqiptari se në ndeshje e kanë shale dhe shqiptarin dhe ja kam borsë këtë shqiptari se t'ja fa një fitore kundër ati boksejit. Falenderojmë Agron Gjilën, Agron të dëshërojmë sukses, të dëshërojmë fitore të reja, faleminderit që ishe pjesë e kësto interviste. Natën e mirë, ndërsa ne shikues të ndëruar, vazhdojmë me transmitimin. Ja pra ka filluar raundi i parë, 12 raunde do të zhvillohet kjo sfidë mes Nuri Seferit dhe Nenad Stankovicit. Të kujdesum të dy boksierët për fillim. Parë shikua të ndëruar, tu kisha Stipe Dervishin, një kampion bote, një goditje direkte e Nuri Seferit, ka përfunduar në fityrën e boksierit nga Serbia, Nenad Stanković. Fitore brillante, fitore shumë shpejt e Nuri Seferit, një fitore të cilin nuk e kemi pritur ka shpejt. Pipe svi shikuës të palestrën sportive Boris Trajkovski. Dodhen me këmë shikuës të ndëruar. Fitore e shpejt e Nuriu do të ashojmë në gjirit të nga dalsuar edhe njëherë. Me shumë emocione e ka pranuar të disfat boksieri Serb Stanković. Unë e këtu do të përfundoj. Do të përfundojmë transmitimin me atë. Ja pra, më falni. Vazhdon, tash të shpejti do të pasan edhe ceremoniali, ku Nuri Seferi do të stoliset me prezin kampion evropian. Ja pra, në stilin e dy boksjereve, me kultur të larë sportive, edhe Nuri Seferi, edhe Nenad Stanković, jasë gjatin dorën një tjetrit, do të ishte mirë që kjo svit të kishte zgjatur pak më tepër, por ja pra e shqip një edhe njerë goditjen fatale të cilin e përjetoj Nenad Stanković dhe për vetëm pak. Ja pra tash me shumë emocione Nuri Seferi pasaj fitore do të prononcohet. Mos ne shqiptare, duhet të tregojmë gjithë botës se ne dim të respektojmë. Ja pra me këto fjalë. Për këtë arsye ju falenderoj shumë. Të matur Nuri Seferi. Dhe pas fitores për mbështetjen tuaj. Arrinte. Duar qëndetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Fitore e shpejtë Nuri Seferit. Fitore briljante e ti, fitore cile i sjell titullin e ri kampion evropian. Në të ndërruar në pjesmarës, me vendim të gjyftarisë për abandonë. Tash do të pason edhe ceremoniali kryesor, i cili është gjatë pritur nga boksieri Nuri Seferi, ja e shqip një dhe njerë. Se sa fatale ka qenë kjo goditje e Nuriut.
gëzim. Ima këtu në palestrë sportive, por me siguri edhe të gjithë ju të cilët jeni për momentalisht pranë ekranëve televizive këtu në Maqedoni dhe diaspor. Ja pra, e shifni Nuri Seferin në përqafim të më të afër me të ti. Fitoria më e shpejtë Nuri Seferit në karrierën e tij, e cila i ka sjell boksierit tan një, do të them, rating shumë të lartë në boksin profesional.